Presidenti apo presidentja në afatet kushtetuese, rrjedhimisht presidentja pra ka vepru në bazë të obligimeve kushtetuese që ka, dekretin për shpërndarjen e parlamentit vendit. Njëkohësisht sot pra jemi pyet për datën e zgjedhjeve dhe për veprimet që pasojnë ma tutje. Që them drejtën, nuk ka diçka të re, pra jemi në autopilot, e thash edhe ma herët, të gjitha veprimet tani e tutje janë pjesë e obligimeve kushtetuese, normave kushtetuese. Një shije e keqe ishte mospjesëmarrja e Vetëvendosjes me partnerët e tyre qeverisës. Kuptohet edhe Lista Serbe mungoi në takim. Është e pakuptim mospjesëmarrja e tyre, ne opozitë, kur s'jem pajtu me shumë vendime të presidentes, të qeverisë, me shumë situata dhe prap kemi përfaqësue në takim të partive politike, mosardhja e tyre sot qoftë edhe me mendime të kundërta, për t'i ballafaqu, për t'i paraqit ato në këtë takim, që është më i nalti i mujshëm, pra i partive politike parlamentare me presidentin e vendit, për një temë kaq ndjeshme, është një lloj fyrje, po them, edhe një herë për vendin, për Kosovën, për institucionet. Kurtit ju kanë përgjigj në takime kryetarët e partive opozitare një nga një, edhe shumë herë ka pas konsulta, mosardhja e tij edhe e atyre që mungun sot nuk është në rregull. Mendoj që edhe adresimi në gjykatë kushtetuese është edhe jonë një fyrje në vete, një tallje, një hajgare me proceset. Ata mas miri e dinë që afati 30 ditor është i tillë edhe e kanë ditë me kohë edhe kanë bërë hajgare, ju keni pa mënyra si kanë thirrë seanca dje dhe sjellja e matejme nuk është në rregull, pa është vërtet gabim për anës tyre. Për me ndatë zgjedhjet? Dëgjoni, në çfarë do situate duhet të arrijmë një lloj minimum deri të partisë e të institucionit. Pra edhe kur fiton edhe kur humb. Askush si ka faj Vetëvendosjes për sjelljen e tyre edhe për ato që ja kanë sjellë vendit. Pra kjo situatë që ka ardhur është rezultat i tyre. Edhe ata është dashur të vinë në këtë takim, ata i thonë pikëpamjet e tyre qofshin të kundërta. Sa i përket datave, janë opcion datat prej 5, besoj 12 dhe 19 prill, mund të ketë ndonjë datë tjetër varësisht prej zhvillimeve. Ne nuk kemi një datë preferuar për shkak se e kuptojmë se tash jemi edhe një herë përsëris këtë fjalë, jemi në autopilot, pra nuk ka më askush kompetenca përpos kushtetutës, normave kushtetuese dhe afateve kushtetuese dhe ne respektojmë cilën do datë nga këto data. Ju faleminderit media. Do të një kandidat të kryeministrit? Jo. 15. Hamza, Hamza, Hamza.